بسم الله والصلاة والسلام على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم. Falënderimet i takojnë Allahut Azza wa Jall, salavatet janë për pejgamberin ton صلى الله عليه وسلم. Muslimani në udhtim, a duhet të agjëroj apo duhet të ushqehet gjatë ditës së Ramazanit? Vëllezër të dashur, motra të dashura, të nderuara, duhet të kuptojmë diçka, që Ramazani përveç se obligim është devotshmëri. Ramazani përveç se obligim dhe devotshmëri është mbrojtje. Mbrojtje nga veset, mbrojtje nga epshet, mbrojtje nga zjarri i xhehenemit, mbrojtje nga të këqijat në këtë botë dhe mbrojtje nga ajo e keqe e madhe e dënimit në botën tjetër. Një njeri i cili është në udhtim, ose synon të udhtoj, atë dit ai ka leje të plot për të mos agjëruar, duke e kompensuar ditën e agjërimit në një dit të më vonshme, mbas Ramazanit deri në Ramazanin e ardhshëm. Por, ajo që ne këshillojmë, që të gjithë udhtarët, pra këtu hyjnë shoferët që lëvizin nga një qytet në një qytet tjetër, lëvizin në distancat të caktuara, u themi që të gjithë ju që udhtoni përgjatë muajit të Ramazanit, nëse e keni të lehtë, nuk u bëhet e vështirë agjërimi në ditën e Ramazanit, atëherë mund të agjëroni atë ditë. Nëse nuk bëhet e vështirë, pra kur themi nuk bëhet e vështirë, nuk u mundon agjërimi i ditës së Ramazanit, pavarësisht se jeni udhëtar. Në këtë rast lejohet që të agjëroni, duke marrë të gjitha shpërblimet sikurse një njeri i cili është mukim ose qëndron në vendin e tij pa udhëtuar. Edhe pse leja është e qartë prej Zotit të botëve kur thotë: فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرَ. Një ai i cili për jush është i sëmur ose në udhtim, ai e zëvendëson atë ditë në ditët në vijim, mbas Ramazanit. Ndërsa muslimani e muslimane që mund të agjërojnë pavarësisht udhtimit të tyre, janë të lejuar që të agjërojnë duke pritur shpërblimin e Zotit dhe duke kryer mbi të gjitha obligimin që kanë për atë ditë. Në këtë kontekst, duke patur parasysh se edhe zëvendësimi mbas Ramazanit është më i vështirë për të gjithë ata, udhtimi i të cilëve nuk i lejon që të agjërojnë, preferohet që të hanë në ditën e Ramazanit dhe të bëjnë zëvendësimin e duhur në një moment tjetër mbas këtij muaji të begat. Çështja është nëse një njeri nuk është nisur akoma për udhtim dhe ka dëgjuar ezanin e sabahut, pra ka hyrë sabahu dhe edhe pse e ka niyetin për të udhtuar, ky musliman e muslimane nuk është nisur akoma për udhtim. A lejohet që të agjëroj deri në momentin që del nga qyteti, nga vendi ku është, apo duhet të filloj me njëherë të haj e të pi? Sipas argumenteve, ky muslimane mund që të filloj pra të prish ditën e tij të agjërimit edhe pse nuk ka nisur akoma udhtimin. Në momentin që nisën të udhtoj, pavarësisht se nuk ka dal akoma nga godinat e atij qyteti, gjithsesi lejohet që të prishi agjërimin përderisa atë ditë do të jetë udhtar.
Ndërsa mbi statusin udhëtar ose jo, udhëtare ose jo, kjo përcaktohet në bazë të udhëtimit që bën, në bazë të distancës, në bazë të rregullave të përcaktuara në fikun islam, në jurisprudencën islame. Për një njeri të konsiderohet udhëtar, duhet patjetër që të kalojë një distancë të caktuar, duhet të bëjë një udhëtim i cili i kalon 83 km sipas për llogaritjeve, një udhëtim drejt një vendi ku njerëzit kur udhtojnë nga vendi ku nisesh për të udhëtuar, e konsiderojnë udhëtimin drejt atij vendi si udhëtim. Dhe nëse dikush thotë unë do të udhëtoj nga Tirana për në Shkodër dhe qytetarët e Tiranës e konsiderojnë udhëtim, atëherë në këtë rast kemi të bëjmë me një udhëtim. Nëse qytetarët e Shkodrës e konsiderojnë udhëtimin për në Lezhë udhëtim, në këtë rast kemi të bëjmë me udhëtar. Pra, nuk e di se sa arrim ta sjellim, qartësisht duhet që shoqëria në atë vend ta konsiderojnë udhëtim një distancë të caktuar, që edhe muslimani e muslimane ta konsiderojnë udhëtim për të shkurtuar dhe bashkuar namazet dhe për të përfituar nga lejimi i prishjes së agjërimit në ditën e Ramazanit. Por do ishte me interes të themi edhe a është më mirë që një udhëtar të agjëroj apo të mos agjëroj, edhe pse mundet të agjëroj gjatë ditës së Ramazanit. Më e preferuar është sipas hadithit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se sikurse Allahu Teala është i kënaqur me zbatimin e obligimeve që ka dhënë, ashtu është i urren edhe mos zbatimin e leve që ai ka dhënë. Mbështetur në këtë hadith, pra, preferohet që njeriu të ushqehet, por gjithmonë siç tham, nëse është më e lehtë për të agjërimi, le të agjëroj dhe nuk ka asgjë. Nëse për të është më e lehtë që të prish agjërimin dhe ta zëvendësoje në këtë ditë Ramazani, mbas këtij muaji, atëherë ai është i mirëpritur. Ne dëgjojmë në mesin e vllazërisë dhe motrave muslimane, dëgjojmë shpeshherë pretendime se udhëtimi tashmë bëhet me mjete më komode, bëhet më shpejt, siç është udhëtimi me makinë, me avion ose me mjete të tjera të cilat nuk krijojnë ose nuk shkaktojnë lodhje tek njeriu. Pavarësisht kësaj, për çdo musliman e muslimane, rregullat kanë mbetur të njëjta. Nëse një njeri vjen nga Stambolli për një orë diçka, ose vjen nga Zvicra për dy orë ose diçka të ngjashme, sërish pjesa e përshkuar, distanca e përshkuar, e bën atë njeri, i jep atij njeriu statusin e udhëtarit, që do të thotë nuk ka obligim xhuman, që do të thotë duhet të shkurton namazet dhe bashkon, që do të thotë ka të drejtën e plotë të mos agjëroj në ditën e Ramazanit. Distancat, pavarësisht se janë shkurtuar në kontekstin e mjeteve të lëvizjes, sërish këto distanca mbeten të njëjta për sa i përket rregullave fetare. Dhe një musliman e një muslimane që udhëton në distanca të tilla, siç i përmendëm, ka të drejtën e plotë për të përfituar nga ato leje që Zoti Teala u ka dhënë udhëtarëve. Allah.